Në këtë pjesë të emisionit i ftuar im është sërish historiani Kastriot Bima. Kemi folur në emisionet e kaluara për shpalljen e pavarësisë, rrugën që ndoqën shqiptarët për të mbritur deri atje, kontra diktat, konfliktet, luftrat me fqinjet, po dhe luftrat mes shqiptarëve, konfliktet pra për pushtet mes shqiptarëve. Kemi përmendur, por nuk e kemi shtjelluar, temën e bankës së parë të shtetit shqiptar apo më sakt, përpjekjes së parë për të ndërtuar Bankën e parë të shtetit shqiptar pikërisht në vitin 1912, një projekt i cili dështoi në më pak se një vit më pas. Sot do të thellohemi në këtë temë, natyrisht duke dëgjuar ekspertizën, pra njohjen e thellë të fushës që ka historiani Kastriot Bima. Mirëmbrëma, faleminderit që pranove për ftesën. Mirëmbrëma, faleminderit ju. Atëherë, është e qartë besoj për të gjithë edhe për ata më profanët që një shtet nuk mund të ekzistojë pa një bankë të vetën, një bankë me cilën do të emetojë paranë e vet dhe do të kontrolloj, stabilizoj, nxis zhvillimin ekonomik. Në këtë kuptim, besoj që është e qartë që ishte imperative e kohës që qeveria e Ismail Kemalit duhet krijonte bankën. Kush e hodhi idenë e parë dhe çfarë ndodhi më tej? Përpara si tek emisioni i kaluar, përpara se sa të vim tek problemi bankës, duhet hapet një retrospektiv se çfarë kontrolli mund të kishte në ato 4000 kilometra katrore Qeveria e Shqipërisë, qeveria Vlora që është ajo. Sepse këtë e kishin ngritur austriakët dhe italianët. Kështu që shtetet e tjera, me plus minus Gjermaninë që ishte pas tyre, nuk e quanin pavarësi, e quanin deri në 29, kur ikë të vitit 1913, e quanin autonomi. Por gjithmonë në suzerenitet e sultanit dhe në kujdesin e qeverive e fuqive të mëdha. Problemi është tashmë që ajo kishte të qartë disa detyra. Të ruante rendin dhe stabilitetin në vend. Mos të krijonte probleme të tjera, përsa i përket problemeve që ishin akute, ardhja e grekëve deri afër Vlorës në Himare të tjera, edhe të mos nxiste probleme të tjera që kishin të bënin me politikën në vend. Të krijonte një tjetër stabilitet përsa i përket shtrirjes së saj në qoftë se do të mundet në zonat influente deri afër Durrësit. Për t'ia sqaruar publikut, më falni për ndërprerjen, ju përmendët 4000 kilometra. Mund t'ia themi publikut ku shtrirjeshin në cilat Po, patjetër. Qarqe të ndarjes së sotme territoriale. E gjejmë kollaj tek kujtimet e Qerembej Vlorës, i cili nuk ishte një vëzhgus, po ishte zëvendës kryetari senatit, pra i parlamentit të atërshëm, që mund të quhet, dhe Aty e i shpjegon qartë që ishte Vlora, ishte Fieri, Malakastra dhe Berati. Kishte deri diku dhe një deg, por kjo ishte dyzuar e Elbasanit, ku Aqif Pasha ishte pro qeveris Vlora dhe krerët e tjerë ishin pro asaj të Esat Pashës. Prandaj, edhe këtu duhesha për një retrospektiv përsa i përket atyre që ajo po bënde. Kjo që thatë ju parë në optikën e sot me domosdoshmëria numër një, kur është e një familje, në qofë se nuk ka para më njanë, nuk mund të krijoj, po e një shteti. Asë që bëhet fjalë. Por në optikën e kohës duhet parë çfarë ka si fuqi qeveria, çfarë ka si të drejta, dhe çfarë ka si mundësi. Kjo, për deri sa ishte qeveri provizore, tregosh dhe njëherë që ishte vetëm sa të mbante gjallë problemin autonomisë që të kthej në pavarësi, njëkohësisht kishte të drejtën e madhe që problemet shqiptare aty t'i kishte nën kontroll. As problemin e parave nuk e kishte ajo, as problemin e... Pra qeveria e Ismail Kemalit po thoni që provizore... bankën e shikte si një argument më shumë për pavarësinë, për të bërë pavarësinë fakt të pranuar nga fuqitë e mëdha. Jo, nuk e keshim në dorë pavarësinë. Pavarësinë e ka në dorë fuqitë e mëdha. Po pra, ato duke kanë pasur në bankën, ti ke një argument më shumë për të kërkuar njohjen. Pikërisht, banka do të vinte në aparat të kontrolluara nga të gjashtë fuqitë e mëdha. Se në qofë se do të binin ato dakord, si që ranë për 29 korikun e vitit 1913, që ne të quheshim vendi pavarur, do të binin dakord edhe për problemin e huas që do të vinte monarku. Qeveria provizore e kishtë ndaluar të bënte këto gjëra, sepse do t'i faturoheshi si pazare. Dhe në të vërtet këshu ndodhi. Nga kush e kishtë ndaluar? E kishtë ndaluar nga ata që i vunë. Së pari, duhet kemi parasysh që Italia dhe Austro-Hungaria përbëjnë tashmë tutorin e kësaj qeverie. Shtetet e tjera nuk duan të njojnë, dhe i kosisht përvesh kësaj nuk duan të njojnë as pavarësin.
Për këtë arsye është bërë konferenca më e gjatë në histori, 8 muaj në Londër. Ktu është problemi që vetë qeveria e Vlorës duhet të ishte më e kufizuar sipas këtyre që i kishin thënë pra sipas fuqive të mëdha Austrisë edhe vetë Italisë që të mos kishte probleme të tjera. Megjithatë, ajo kërkoi të bënte bankën. Në optikën e sotme thash edhe një herë, kjo është një gjë brillante, pra i ka shkuar mendja mirë. Çfarë banke do bënte? Kontrata ishte me Wiener Bank, një bank private austriake, dhe Banka Komerciale di Milano, bank po tjetër private italiane. Të dy këto banka janë si një proces që do të kenë shumë të drejta mbi shtetin, do të kenë pjesën e autonomisë, pjesën më falë të autonomisë financiare, që është emetimi monedës, pjesën e thesarit të qeverisë, pjesën tjetër të shitjeve me jashtë, pjesën tjetër që kemi të bëjmë me ato që janë të gjitha transakcionet që do të lënë dhjerët e kreditimit e me radhë. Edhe me depozitat. Pra, thënë në via të trasha, ajo kishte në dorë shtetin që po krijoi. Shteti nuk është krijuar akoma. Dhe në verën e vitit 1913, qeveria Vlora ndërmer një hap që duket aventuros në pamjen e parë, por që kishte efekte të mëdha. Ajo filloi shtetëzimin e territoreve, sepse ne ishim vend agrar, thellësisht agrar, të territoreve nën atë idenë se të gjithë këta pjesa e pasur e aristokracisë duke shfrytëzuar tashmë kalimin që nga perandoria dhe deri tek shteti pavarur, këta kishin mundur të grabisin territore që nuk ishin të tyre, por ishin të shtetit. Pra, gjë që tregonte fare qartë se çifligjet sultanie të ish perandorisë osmane ishin grabitur nga këta. Për këtë ai nuk mori përsipër kryeministri Ismail Qemali që ta vlerësonte këtë ose ta shikonte, po filloi dhe me një reformë thellësisht agrare, ai filloi tashmë dhe po i shtetëzonte. Duke marrë, krijoi dhe disa pjestime dhe po i kalonte në favor të shtetit, që do të thoshte të bankës së re, që po përvijoi, dhe pjesa tjetër do të shtrihej në të gjithë territoret që ajo mbulonte, në ato 4000 km. Po shikojmë një fakt. Në Vlorë ai e bëri fakt të gjë dhe vetë e qerembej Vlora, pra ai 27 vjeçari që kishte pasur një ushtri për 1000 vetësh, nuk e kishte kryer pavarësinë, por ishte në tutele në urdhrat e Xhaxhait vetë tashmë, siç i thoshte Ismail Qemalit, është ai që tregohet jo më i friksuari, por në një panik të plot. Ai i shkruan fuqive të mëdha dhe sidomos Austrisë që i pas ka dhënë leje këtë. Unë ju lutem thot që dhe ju vë në dieni për fajsusin tuaj Petrovic të KNK-s, që të ketë parasysh se kjo tentative e Ismail Qemalit që po bën është urrejtja që ka i ka kundër nesh klasës pasanike. Një politikë e tillë shpronësuese nuk mund të vihet në zbatim në Shqipëri. Në qoftë se ndodh diçka, ju lutem që Zoti Petrovic, është Aristotelis Petrovic, është përfaqësuesi austro-hungarez, të mbrojë interesat tona dhe në qoftë se do të pretendonte se është rrëmbyer diçka me forcë prej nesh, le ta marrë në gjykim Komisionin Ndërkombëtar. Dhe ne do t'i nështrojmë atij menjëherë. Me këto fjalë unë u dal përpara të gjithë të papriturave dhe kërkoj të tregoni interesim për këtë çështje se ne nuk kemi njerëz që të na mbrojë të drejtën tonë. Pra, thënë në vijat e trasha, kjo është një shtetëzim i pastër. Por, të gjithë shtetëzimet i kanë përgjithsisht qeverit e majta komuniste, që në manifesti Marxit, që thotë do t'i mani proletarat, fabrikat e tjera, dhe deri sa vim të 1917-a tek revolucioni rus, që Lenini bëri shtetëzimet e para. Ne jemi për para Leninit 5 vjetë, që kemi bërë të njëjtën gjë, shtetëzimet, madje pjestimet, asë revolucioni bërgjes frances nuk ka guxuar ta bëj. Ne jemi për para bolshevizmit. Tani po hiqni një paralele midis Leninit dhe Ismail Qemalit. Pa tjetër, këtu gjendet qartë. Atere, qëfar ndodhë? Të bëjmë një gjithë qartë për mua dhe për publikun. Të qëfar shkale ishin këto shtetëzime? Shtetëzime totale të pronave, i linte njerëzit pa gjë dhe i thoshte janë gjitha pronat shtetit, apo mundohoj të ruante një lloj balance shoqërore? Këtë do shpjegoj tek pjesa që po më pyesni. Atëherë, sepse shtetëzime ndodhin edhe sot. Shtetëzime ndodhin edhe sot, po përgjithsisht janë karakteri qeverive të majta, nuk e diskutoj këtë gjë, por problemi është se si po i bënte ai shtetëzimet. Menjëherë me të kaluar vjosën fillonte çifligu i parë që has është
Fjerza Levo, quhet ai çifliku i Fjerzës. Aty kujdestari i çiflikut, të ardhurit në qeveria, së bashku me gjithata kisha ardhur dhe me 2-3 xhandar, pasi i dorëzoi dokumentat e tij, e gjejmë tek kujtimet e infirmëtarit, Ajredin Beçakranit, sepse çifliku për çudi është i ministrit të Thesarit, i cili po subvencionon vetë qeverinë. Ai në mosmarrveshje me Abedin Agajin, pra me të dërguarin e qeverisë Vlora, e qëllon dhe e vret atë. Në momentin që e vret, tregon fare, sepse pasi i tregon dokumentat... Më falë, me emra, kush vret kë? Kujdestari i çiflikut të Mifolit, po? Pra i çiflikut të ministrit të Thesarit, që quaj Bektash Bejcakrani, vret të dërguarin e Vlorës Abedin Agaj, një gjirokastrit me origin, por që kishë ardhur aty të bënte shtetëzimin, pra të konfiskonte në atë etiketën që tia ke marë çifligjere sultanie, mbas këti konflikti vritet ai dhe ky fillon tashmë një spirale e madhe e mos marveshjes vetë qeveris Vlora, kryeministrit saj, pjesëve tjera të ministris me ministrin që i kishte subvencionuar deri më tani. Për këtë arsye, ministri atëherë dorëhiqet dhe i thotë që përderisa ju nuk i doni parat e mia dhe nuk e doni ose kërkoni të bëni këto gjëra, jeni të rezervuar që të jeni brenda Vlorës. Këtu ai nxjerr dhe urdhër arreste. Domethënë humbi dhe Beratin. E humbi Malakastrën, Malakastrën ai dhe Fierin, por në këtë moment ai tashmë ka krijuar disa struktura gjendërmarie dhe përdor ato. Megjithatë, ai nxjerr në qeveri e Vlorës vet Ismail Qemali për ministrin e tij Thesarit, për vëllezërit e tij rreth 10 urdhër arresti. Natyrshëm që ato nuk ishin se si të zbatoheshin, sepse ata nuk ishin brenda qeverisë, por ishin njerëz aristokraci me ushtri të tëra dhe me gjithçka që asnjë mund të afrohej. Për këtë arsye ishte vënë një pik midis Mallakastrës dhe Vlorës, si quhej në fshatin Selisht. Ajo ishte një lloj dogane, si mund ta quaj unë, kishte një prefekt atje që koordinonte veprimet e kalas e kalimit nga Kazaja në Kaza, pra nga Krahina në Krahin. Natyrshëm që kjo do të shërbente si punë markeve dikur, ose do të mësyje në një invazion, ose do të mbroheshe në një invazion. Fillojmë tek problemi delikat, tek banka. Këtu përvijohet banka dhe ata fillojnë në gusht të këti viti, fillojnë me nxitim që të kryojnë bankën. Banka, thashë dhe njerë, është marrë në dy shoqëri ose dy banka private, austriake, dhe ka në dorë të gjithë shtetin. Por po të marrim atë devizën napoleoniane që thotë, në qoftë se shtetit i jep para banka, atëre në krye të shtetit është banka dhe jo shteti vetë, pra klika që. Kështu që duke i dhënë një aftësi pa kufi bankës për të kryer mbi të gjitha këto elementet e zhvillimit, pra ajo mund të merrte, thashë dhe njerë, peng, e kemi aty të koncesioni, ishte për 60 vjetë, dhe të gjitha ato mund t'ja merte, si që lë peng, fshatari vetëm fushën kishte, që mund të merte për një dasë, për një gjë pjesën e kredis. Të pak cila ishte formula e kësaj banke, pa mërësi se nuk u zbatua, nuk u ndërtua po, banka. Jo, jetoj një vit, një transakcion, ka të gjitha, jo, kredit të parënsishëm, por nuk pati, po, nuk pati. Mos të arrojmë një gjë. Problemi financiar, shqiptarët e kanë delikatin. Në çdo gjë preki, në qofë se i prek në para shqiptarët, ata bën ma agresiv se kur. Të mos arrojmë, ata i kanë betur 6.300.000 grosh ari bankës, zarati bankas, bankës tregtare agrare të Turqisë, i kanë betur borxh, por me qënë se Turqia i ku tashmë, i mori dhe ajo borxhet me vete. Rikthehemi pak te koncesioni bankës, se duhet kuptoj formulën. Pra, në këtë sipërmarrje që mund ta quajmë, është tamam koncesion. Një koncesion i mirë. Po, një akord i qeverisë me dy banka private. Çfarë ofron dy bankat private? Çfarë ofronte qeveria dhe çfarë merrnin secila palë? Koncesioni. Bankat morën përsipër. Pikërisht. Bankat, është ajo që thash. Bankat morën përsipër banka kombëtare e Shqipërisë do të quhej kjo, por ishte përbërë na koncesion 1 milion çka kishte një bankë austriake dhe një bankë italiane. Kjo do të emetonte monedhën, do të krijonte një monedhë, do të kontrollonte thesarin. Këto janë të drejta.
Detyrime çfarë kishte? Kjo do të kishte shitblerit me jashtë. Dhe të gjitha. Po një sekond, duhet një kapital fillestar për të themeluar bankën. Nga 1 milion secila e kishin vënë, ja pra, ku keni të shkruar. Pra, ti marrim me radhë. Pra, banka italiane dhe banka komerciale italiane dhe banka Wiener Verein si e kishte ajo? Verein, po. Hedhim kapitalin fillestar, pra qeveria shqiptare nuk hedh kapital. Ajo pikërisht, këtu doja të dilja. Ajo do të fusi kapitalet e saj, të cilat nuk janë para. Por janë sepse parat ju e dini i kishte në kuleta e ministrit Tesarit. Ajo do të fusë çifliqet sultanie që po bën luftën. Çifliqet sultanie do t'i fusi me një çmim të caktuar që do ta çmojë vetë banka dhe ajo do të jetë aksionere. Pra shteti shqiptar po bënte shpronësime që të bëjë aksioneri i bankës. Pikërisht. Dhe banka duke qenë e mosnjohur ndërkombëtarisht mund të vepronte në mënyrë të njëanshme kur bëhej fjalë për shitblerjet me jashtë që kjo e kishte të drejtën ekskluzive. Do kalojmë më vonë te drejtat, jam akoma tek duhet të kuptoj formulën. Po. A kishte një përqindje të ndarë, pra un po ofroj kaq para partneri im italian kaq para, ti si qeveri shqiptare do të ofrosh kaq. Kishte një marrëveshje të tillë për ndarjen e? Marrëveshje nuk e kishte sepse dhe një herë problemet ndërkombëtare vendosnin për ne. Dhe nëse nuk zbatoheshin ato, atëherë ne nuk kishim para. Këtë pjesë unë e kuptova, por de facto dy banka ulën në tavolinë me qeverinë shqiptare dhe firmosën një koncesion. Po. Në rregull pra. Tani këto dy kompani që ishin ulur, dy banka, kishin rënë dakord sa do investonte secila dhe sa do investonte qeveria shqiptare. Po, ja ku janë 1 milion secila që e kishin. Po sa e kishte kuotën qeveria shqiptare? Qeveria shqiptare nuk do të investonte asnjë monedhë, sepse nuk pra, kishte. Pra nuk i duheshin shpronësimet pra. Shpronësimet i duheshin sepse duhesh futur kapital në bank. Dhe kapitali do të ishi vlefshëm në trajt parash. Ka qenë detyrim pra. Po ajo pikërisht, këtu është abuzimi sepse i donte për vete. Aha. Ajo në etikën e pjesës delikate të Tesarit do të merrte dhe do të përvetësonte të gjithë parat që do të derte banka për të. Por banka kishte një pjesë delikate atë të shitjes me jashtë. Në qoftë se ajo do të arrinte të shiste me jashtë territore shqiptare, kur nuk ishte kryer, sepse ju e dini që në fund të tetorit u mbaroi përfundimisht dhe ajo konferenca, edhe vendosja, madje mbeti gjysmake vendosja e kufive të jugut, përderisa nuk ishin vënë, nuk ishte një monark që të firmoste për të. Dhe kjo ishte një pjesë e njashme, madje edhe vetë qeverisë Vlora, vetëm 5 ministra kanë firmosur, dhe 6 kryeministri. 3 ministra kanë dalë kundër. Kjo është një nga arsyet që pjesa më mbështetëse e Ismail Qemali dhe qeverisë Vlora janë patriotët korçar, disa patriot ikon të jashtëzakonshëm që kanë luftuar që rreth viteve 1900-1908 11. Po, të cilëve nuk u prekeshin pronat. Jo. Ata, se nuk e dim se do reagonin ata në qoftë se do shpronsoheshin ata qeverisë Ismail Qemali. Ka një delikate fjesë tjetër, sepse duke mos u vendosur kufit e jugut, Korça kalon Greqisë. Austro-Hungaria, pra Konti Bertolt, bën një demarsh të jashtëzakonshëm me gjithë Albert Mensdorfin dhe kërkon që të lëshoj territore pjesë së Serbisë vetëm të shpëtohet Korça. Edhe ai e shpjegon fare qartë. Qendresa thotë, qyteti në fjalë formon qendresën prej të cilës ka filluar Televizia Kombëtare Shqiptare. Për të bërë koncesion dëshirave ruse në caktimin e kufive të Shqipërisë në veri dhe verilindje, ne arritëm që të sakrifikonim edhimbje, thotë, një tokë me qytete të rëndësishme si Pea, Gjakova, Prizreni dhe Dibra, ndaj do që e pamundur që koncesionet të tilla të bëhen edhe në jug, ndaj një qyteti aq të rëndësishëm sa Korça. Bertolt për Shën Pjetërburg. Pra po i jep Sazanovit ai një mesazh që mos e kaloni në përmend që të mund të japim Korçën. Korçarët tashmë, duke parë që banka, jo, qeveria Vlora po del nga kontrolli, janë tashmë të mënjanuar, sepse ata nuk bëjnë pjesë tek territoret e qeverisë Vlora, të 4.000 km, janë 94.000 km të lënë që nga lidhje Prizrenit, por bëjnë pjesë tek ajo elementi delikat që ka ndikim Aqif Pash Elbasani ka ndikim, Esat Pash Toptani ka ndikim shumë gjëra dhe ai mund të qytet mund të viret në pazar me një herë. Për këtë ata janë të detyruar të kundërshtojnë. Dhe flamurin e mban gjithmonë një nga shkrimtarët, domethënë na letrarët më të mëdhenj, Mial Grameno. Te gazetat e tij Adeu në Konstancë, në Bukuresht e me radhë, ai tregon fare qartë
problemin se si banka kërkon të bëj në Shqipëri atë që nuk u lejohet. Dhe pjesa delikate e saj është koncesioni. Nuk i jepet pa marë akoma formën një mbretëria apo principat, si shumë, nuk i jepet një bankë dhe nuk bësh një pazare të tila kur nuk ishi monark për të firmosur, teritoret ishin të pandara akoma, e me radhë, nuk mund t'ja jepnin në mënyrë të tilë se si ata i dhanë bankës gjithçka. Duke që qeveria provizore ishte në ikje e sipër, dhe prandaj them se e bëri këtë gjë, ose më sakt thot pjesa e Mjal Gramenos. Megjithatë, shikojmë tashmë pjesën e Vlorës që i raporton kontit Bertold, që cila është arsyeja që po ngrihen klasa aristokrate kundër qeverisë së Vlorës. Belere Agalar thot si pronar tokash në vendimet e Ismail Qemali dhe qeverisë së Vlorës shohin rrezikun e zvoglimit të pronave të tyre. Lehanes për Bertold është gusht i vitit 1913. Dihet tani që këta fillojnë dhe poshesin çifliqet sultanie. Duke mos patur frikë banka ti marë, qeveria Vlora filloi po i shet. Dhe fillon po shet çifliqet sultanie në Myzeqe, që ishin shumë të mëdhaja, që ishin vakëfe ato. Pra, çifliqe që me to do të ushqeshin gjithë masa e të varfërve, që nuk bërin pjesë të këto çifliqet e aristokratëve të tjerë. Dhe për këtë arsye tani Faik Bey Koniza, Fazil Pasht Optani, Dervish Shima i kanë bërë një kritik të ashpër veprimit të Ismail Qemalit para me dhe kolegut italian, thot Rudnaj në Durrës, konsul. Ata kritikon despotizmin e Ismail Qemalit duke e konsideruar një veprim ilegal akordimin e koncesioneve dhe sidomos qëllimin e tij për të shitur pasuritë vakëfnore në Myzeqe. Të gjitha këto ja kanë vështirësuar pozitën dhe besoj se pa kënaqësi janë to skri po merë për masa dita ditës kundër qeverisë Vlorës. Pra, ai po fillon po i shet në mënyrë të drejtë për drejtë. Kjo është shkelje totale, jo vetëm e financave, por edhe e politikave të një qeverisë. Dhe ku shkojnë këto para që merë nga shitja e çifliqeve? Pikërisht, këto para vinë në xhepin e qeverisë. Me qënë se largohet ai që investon dhe qeverin, këto para shkojnë tek qeveria. Qeveria nuk është se i abuzon duke i mbajtë për vete këto gjë, sepse dihet ajo që kjo qeveri është provizore. Por, mënyra se si i shetë dhe duke qenë mes çifliqeve të tjerë, ajo fillon një kontradikt. Vetë këta aristokrat, këta bejler, vinë dhe i kërkojnë llogari Ismail Qemalit. Dhe tek je penalësi të jashtëzakonshme, dritëruse, tek libri kujtimet e një firmëtari, sepse janë gjitur me kufijt e ti. Dhe kur këta e kapin kujt ja kishë shitur, shkojnë dhe i kërkojnë Ismail Qemalit me se zbën që ti jepte. A i thot na jodi duart me qafë, se kishte ministra aty, që tregon dhe se nuk na i prishte, por Sulo Beu nuk pushoj së thëni. Të mos kemi lafe për si, Ismail Bey. Kemi vetëm 3 minuta ko, po merresh me kritikën e qeverisë Ismail Qemalit, po, dhe mirë, bën, nuk jam kundër, por nuk po sqarojmë akoma se si përfundoi ideja e bankës. Ideja e bankës... Pra pse dështoi banka, se pamarësisht banka, kundështimeve nga brenda dhe nga jashtë, ajo u bë, banka, u firmos. Na brenda, ne kemi një lëvizje të jashtëzakonshme prej gjithë krerëve të tjerë patriot të cilët mblidhen në Berat. Gjithmonë, pjesa e strumullarit të kësaj gjeje, pjesa e violinës parë, është ishë ministri i Thesarit, Bektash Bejcakrani. A i ka grumulluar edhe 3 ministrat të tjerë që i ka ndalë kundër Ismail Qemalit, ministrin e tregtis Korçarin Pandelicale, ajtë Beratasin Aziz Pash Vrioni, dhe një kohësisht tjetëri është Asambej Prishtina. Dhe këta të tre kanë firmosër kundër qeverisë të tyre në memorandumin numër 2. Janë bërë 2 memorandumet i jashtë zakonshme ku i tregojnë jo vetëm abuzimin me financat, por edhe bankën që nuk ka të drejtë të japi ajo pa të drejtën e monarkut. I pari ishte më njëherë sa u krijua dhe u bë pjesa e projektit të bankës, pra kjo që shikojmë, dhe në fund të gushtit u zhvillua memorandumi i parë. Dihet që memorandumin e parë e firmosën Korçarët. Korçarët ishin nga më të jashtëzakonshmit dhe ishin pjesa e
Themistocligër me 1000 gramë në idomen Kosturi, Stavro Karoli, Grigor Cirka, Izete Menduza, Valani, Zografi, Faik Dëshnica, Mitat Vejfrash, Jap Dybler. Pra, janë rreth 15 vetë që bëjnë memorandumi numër 1. Për duke mos kthyer fare përgjigje, qeveria Vlora, ata krijon memorandumi numër 2 me krerë të tjerë të cilë në arritën në 67 krerë, 20 ka pavarësia, 67 krerë, po mos të arrojmë, ishin krerë elitar, me Dervish Himën, me Fazil Pashtoptani, me Faik Bejkonicën, me të gjithë këta krerët që ishin mbështetës më vonë, do të shkojmë të qeverisë së Durrësit, por vinë aty dhe olësit kemi të jashtëzakonshme tek libri Kujtimet e një firmëtari, por këtu e shpjegon fare qartë. Edhe momentin kur ata përfundimisht në fund të gushtit të vitit 1913 i dërgojnë memorandumin e dytë. Minuta e fundit, pikërisht. Ndërsa vetë qeveria Vlora filloi tashmë dhe u akmor duke dërguar një ushtrinë e saj, xhandarët dhe rreth 400 ushtarë. Ata futen në Mallkastrën e Butë, pra tek pjesa e asaj që ishte bërë shkaku dhe promotori kësaj lëvizje, pra dhe pjesa e Bekta Shpejtësakrën, dhe filloi djeg pazarin, vret fshatarët dhe përplaset tani me vendasit. Fillon një luftë e vërtet ku vetë konsulët të rangët po i raportojnë Francës, Shën Petersburgut edhe Vienës, që po zhvillohet një luftë dhe ku ka shumë të vrarë, po më shumë ka të plagosur. Dhe e gjithë kjo luftë tashmë që fillon, është arsyeja që meret dhe vinë në Shqipëri, nuk është të nasë njerë pse ka ardhur KNK-ja në Shqipëri në Vlorë. Ka ardhur për këtë punë. Cili ishte Komisioni Ndërkombëtar i Kontrollit. Komisioni Ndërkombëtar i Kontrollit. Për këtë arsye, për ta pasur luftën. Ta, një fjali për të mbyllur bankën dhe do ta vazhdojmë njëherë tjetër bisedën për KNK-n dhe për historinë e vitit. Po tani fillon vërteta, sepse lufta, që ka bërë atë, ata kishin prerë edhe kabllin dhe lufta ka arritur kabllin e gjithë konsujve që të jepnin raporte e qeveri e Vlorës, telegrafit, kështu që vetë Bektash Bejsakrani u dërgoj letër në mënyrë të drejt për drejt kontit Bertolt, i dërgoj të 7 fuqive, të 6 fuqive të mëdha, madje në Kataro, në Kotor, a i mori anien dhe shkoj në Vienë. Atje shkoj tek Rapaporti, Rapaporti ja delegoj me njerë për shkak të urgjensës kontit Bertolt, dhe biseda me kontit Bertolt ka qenë tër nerva, sepse kontit Bertolt i kërkon të këti logari për qarë sy e ndimove delegacionit të shkonte në Londër të shiste teritore, ndërsa ky i kërkon të logari për qarë sy e vuret një qeveri që vret njerës. Pra, ta ndërpresim këtu, se nuk mundet të vazhdojmë pafundësisht. Pa tjetër, Do të vazhdojmë bisedën një herë tjetër, ju faleminderit. Publicitet.